E shikuam edhe pjesën e showbizit, shikues radhë televizionit 21. Unë tani këto momente, unë vetë jam duke postuar tek Instagrami im personal, por në anën tjetër edhe duke postuar tek Instagrami i një kafe me lavën. Është kënaqësi, unë tash pak më herë që ta kemi në studio pikrisht zonjën Nafije Latifi. Është bërë një muaj ditë për tuaj që për plot aktivitete, për plot kampanjë, e unë anën tjetër edhe unë e vendosa tash këto momente, ndështë anë vrejet pak sa, ajo e cila është vendosë gjatë tër mujit nga shumë personalitetet njoftuna, televizive, për në anën tjetër edhe personalitetet publike, ku kanë qenë bashkë për t'japun një kontribut sa i përket vedisimit të kancerit të gjinit. Kam kënaqësin sot që jemi bashkë në studion e emisionit Një Kafe Me Lavën. Faleminderit shumë për ftesën. Ju keni bërë shumë edhe si shtëpi mediatike për të përqyer këtë mesazhin ton në të gjitha familjet kosovare. Ne ndryshe nuk kishim rri me siguri atje, edhe pse kemi bërë përpjekje të shumta me qenë me konferenca, me workshope, me fletpalosje, me mënyra të ndryshme, po të mos ishin mediat që ne kanë përcjell në çdo hap për 10 vite me radhë. Sigurisht nuk do të arrihej një informim aq i madh i popullatës. Më intereson pak si ka shku përgjithsi ky muaj, për shkak që çdo vit, domethënë, e the 10 vite, domethënë nuk jam pak që 10 vite, po një muaj. Unë thash edhe në fillim kur më herët, ju një muaj pse delni në televizion edhe jo në aktivitete, po ju nuk ndaleni asnjëherë, domethënë. Ashtu është. Po tetori është muaj ndërkombëtar i luftës kundër kancerit të gjirit. Prandaj shpeshtohen aktivitetet dhe jo vetëm qendra kosovare për luftimin e kancerit të gjirit Jeta Vita, por edhe shumë institucione në radhë parë dhe Ministria e Shëndetësisë i kushton një kujdes më të madh. Pastaj ka qenë shoqata e onkologëve të Kosovës që ka bërë punë të jashtëzakonshme bashkë me neve në 9 qendra komunale duke mbajtë punëtori me gra, jo vetëm me gra, po edhe me burra, se e përmendë fillimisht që kjo smundje atakon edhe një numër të vogël të burrave, 1% është, domethënë, në 100% e paraqitjes së smundjes, por megjithatë për momentin në Institutin Onkologjik të Kosovës janë duke u trajtuar 6 mashkull me këtë problem. Dhe po mendoj, përveç institucioneve dhe qendrat e ndryshme, shoqatat, asociacionet e ndryshme organizojnë aktivitete për sensibilizim gjatë këtij muaji. Mund t'ju them se nga Ministria e Shëndetësisë dhe ÇKUK-ja është marrë një referencë që e gjithë aparatura dhe personeli të jenë më shumë në shërbim të grave dhe ato të cilat paraqiten për kontrola dhe të bëjnë ekzaminimet të ndryshme të kenë mundësin të mos presin gjatë dhe mos të kryon listat, pritjes e caktohen termine e kështu me radhë. Unë e thash që në fakt ju punoni gjatë tërkohës, por gjatë këti muje. Keni shëtit shumë në për vendet ndryshme të Kosovës dhe keni taku me shumë gra faktikisht. Vedisimi, domethënë, krahasim para 10 viteve me sotin është dita me natën. Për shkak se ajo periudhë u kon që nuk kemi dita shumë tabu tem. Po, tabu. Kurse sot faktikisht domethënë një shtresë e madhe domethënë e kanë kuptuar dhe dinë edhe që i rinë besa gati vetvetes. Sa jeni kënaqur ju domethënë kur e shihni rezultatin që faktikisht ka arrit kogja shumë numri i vedisimit, dhe me thonë, grave, po edhe të burave në anën tjetër. Ashtu është, do me thonë, para 10 vitesh, kër është themelu qendra, kjo tem ka qenë tabu. Dhe janë bërë përpjekje të shumë të mësi përsëris, vazhdimisht që të mërim të gratë. Ju thashë që mediat në kanë dihmu shumë. E kanë shpërnda flet palosin, komuniteti artistik në kanë dihmu shumë. Sepse kanë sensibilizu në mënyrat të ndryshme interesimin e grave, interesimin e populatës përgjithsisht, që duke përcjell një VIP, një artist, një kantar... është ndikimi ndështëta pak maj madhë. është ndikimi, është interesimin ndështëta i populatës.
Në këtë drejtim na kanë ndihmuar shumë regjisorja Burbuçe Berisha, e cila ka qenë me neve për të gjitha vitet gati dhe e ka bërë pjesën artistike. Çdo herë, do të thonë edhe qoftë videoklipi që po e shohim, televizës në anën tjetër, edhe promocionit, promo reklamën që kemi pasur. Çdo herë ka qenë bashkë me juve, kështu që duhet edhe një përshëndetje prej studios emisionit. Një kafe me lavim për Burbuçe Berishën, por edhe Elizën, në një mënyrë, do të thonë, unë e kam pasur në studio, ka pas shumë komente, ka jap edhe shumë një mesazh kogjat fort, do të thonë, edhe sa i përmend për këtë videoklip. Unë jam mirënjohëse gjithë aktorëve dhe artistëve, përgjithsisht këngëtarëve, të cilët kanë qenë të gatshëm, kanë qenë shumë vullnet mirë që të na ndihmojnë. Prej Lezës, mos t'i përmendi se po i harojnë ndoshta, por vitin e kaluar ka qenë një videoklip tjetër, Trimor Dhomi ka qenë kompozitor, Besa Lugiqi, Ema Andrea dhe Gresa Palaska e kanë bërë performancën, si vjetë Florent Boshnjaku me Elizën kanë bërë punë të madhe gjithashtu. Gjithmonë Burbuçja është pas kamerës ajo që ka sens për me gjetë mënyrën si ta baj matë madhe interesimin, si ta baj matë madhe interesimin e publikut për që këto videoklipet të kenë efekt matë mirë, si që shte kjoj i si vjem i Elizës. Me floke, pa floke, sepse këto janë periudat cilat i kalojnë gratë me kancer. Trajtimet janë të gjata, janë mjaftë randa, ndo njëherë binë flokët, por flokët dalin dhe është me rancitët që smundja të zbulohet me kohë dhe të trajtohet me të gjitha mundësit që i ofronë sot Instituti Onkologjik i Kosovës. është pak e rondë. Faktikisht dhe me tonë, kur miret vesh gjithë qka dhe me tonë, kur zbëllohet veç kjo smundje dhe me tonë. Por në anën tjetër, është në bëgjitha që e mund, së cilin prej smundjeve, vullneti i mirë edhe i fuqishëm që e ke. Kërë që një kurajo për gjitha ato cila që nuk duhet asë njëhere me flok apo pa flok, me pa vetën, edhe me s'me tonë, oh, kuku. Po, me vazhdu, me luftu, dirin pikin e fundi, sepse me luft, gjithë shka arin. Në me tonë, e arin edhe qysh e shëron vetën të e pas vullnetin për jetën edhe për dashurin edhe për gjithë shka që e ki. Kështë që një kurajo për gjitha ato cilat sot e kësaj sot vujnë nga kjo smundje, por në në tjetër, duhet mu botë forta. Duhet mu botë forta, sepse forësia ma e madhe, forësia është ma e madhja. Sot dhe që shkojmë të mjeku, prapë se prapë kur ne përmrenda vujmë për i qajsoj së mundje, atëherë është dhe më tonë është eronë se nuk mujmë ndoshta mu këfilë. Lemo dhe më tonë kur të e marim atë pozitivitetin, dashurin për vetë vetën mas parti, për familjen, për rejtin, për këjtë njerët, atëherë t'i qosh për kësaj karike, të ushë, okej, mirë jam edhe duhet me luftu këta. Kështë që luftëni dherim pikin e fundit për vetë vetën e juj, për familjen e juj, për njerët që ju dojnë edhe ju respektojnë edhe ju qmojnë. Po, lufta, po luftojnë me vetë vetën, po a i kemi kushtet në Kosovë? Kjo po më interesan. Spari është forca. Po. Forca që do të gjejnë qdo kusht në vetë vete. Motivi, familja, mesi, puna, qdo gjo për të cilën njerëzit përpichen gjatë gjithë jetës. Kushtet, mund t'ju them se pre vitit 2011 kemi kushte të mira. Kemi kushte që mund të krahason me regionin. Po. Kemi personel të ekspert, radiolog, onkolog, kemi një staf të mesëm, të gjithë këta shumë të përkushtum. Ata janë gjdo dit me 100-200 pacient në ditë. Pacient me smundje të rëndë, por këta e kanë kujdesin e jashtëzakonshëm shumë dajtyre. Dhe unë jam shumë mirënjohëse, nemën të pacientve. Pastaj kemi tash edhe një mbulushmëri mjaftë madhe me Barna. Për disa Barna kemi edhe mbulushmëri deri 95%. Disa tjera mungojnë, por kjo nuk ndodhë veç të ne. Të ne nuk pritet gjatë asë për intervenim kirurgjik, asë për trajtime në institutin onkologjik, për rezatim të zamë. Janë një javë, dy javë, kështu që unë mund t'i këshiloj gratë edhe përgjësisht personat e smur me kancer,
të mos shkojnë e të mos bredhin në për vendet regionit, se sigurisht nuk do të gjenë trajtim më të mirë. Ndoshta mund të gjenë një luks më të mirë, se ato institucione jonë më të mira, më ndërtume më të reja, mirë po trajtim më të mirë nuk mund të gjenë. Si për nga personeli, ashtu edhe për nga aparatura dhe mbulushmëria me barna. Sa jemi bashkë të nënën tjetër, ka edhe shumë e shumë pyetje të rrjetit social, të Instagrami, sidomos qoftë të Nikave Mlavim, qoftë edhe të unë personal, ku në fakt gjithmonë janë shikuesit ata cilë brikjen atët, për shëndetje Lapty dhe zonjen Nafije. Deshta me pyetë, zonjen Nafije, a të pëlqen puna që e bënë? Po natyrisht, mu më ka shty një po mendoj, ideja për me fillu këtë punë ka qenë pikrisht përballja ime me smundjen. Unë kam qenë gazetare për 35 vjetë, një pasion t'jashtëzakonshëm që e kam pasë. Kam punu në dy revista, por përballja me smundjen nuk është e lehtë. Definitivisht. Është shokante. Mund t'ju them momenti i parë, aso kohë bile ka qenë pa informat, pa mundësi trajtimit, diagnostikimit, ka qenë me shumë shtirësi. Për t'ju ndihmu tjerave, unë me familjartemi, me miqtemi, prej cilve shumica kanë qenë mjek, kemi ba përpjekje që të gjejmë format ndryshme, e kemi themelu këtë shoqatë bashkë, dhe jemi përpjekt, jemi afër çdo gruje që në paraqitet. Ne jemi adresë e parë dhe adresë e vetme ndoshta në opinion që mund t'a kontaktojnë gratë. Është e rëndë edhe kjo punë, është i rëndë takimi me çdo paciente e cila fillon me i vujt pasojat e trajtimit e tjerë. Por është vullneti i im edhe i gjithë neve që angazhohemi për t'i ndihmu dikujt. Definitivisht unë e tam ju lumt për kushtimin edhe për punën e për gjithçka. Shumë bukur ju përshëndes, Anita Latifi, mos o qika jote, Anita Latifi, mos o qika jote, jo nuk është, nuk e një. Po bëjësim, përshëndetje për zonën, ndeshta me pyetë, a ka mundësi me marë librin e saj? Unë nuk kam librë. Nuk ka librë, po... Unë kam punu si gazetare në dy revista, një kodë gjatë. Komplimente, gjithë shka, nënën tjetër ka pyetjet pa fund me edhe sidomos për lavdatat, për gjithë shka, na përshëndesin jo vetëm këta Kosovës, por edhe nga Macedonia, për i kresht Dibra, Tetova, Gosivari, gjitha tona, në përmjet Kosovës, diaspora që është edhe mjaftë të rëndësishme, sepse e di që edhe diaspora ka një rol, ka gjatë malë dhe me thonë nësaj përket ndikimit, smunjeve, përshkak se shumica i kanë familjet atje, i kanë mjetën, i kanë bugjetin, i kanë gjitha këto të cilat i ndimojnë, sidomos familjarëve këto. Po pikrisht kjo solidaritet, kjo vullnet i madhe njerëzve, në ndihmonë që të punojmë sa më shumë. Të ju themë, në nuk kemi grante, nuk bojmë projekte, nuk kemi përfitimek, të gjitha bëhen me vullnetin e mirë të njerëzve. Dje kishim rastin e një vajze e cila ofroj flokët e veta për mundësit perikës për një gru e cila i humba të flokë. Do me thonë, e kemi vullnetin e kanktarve, të aktorve, të njerëzve, të revistave, të gazetarve që na përcjellin, të mjekve, të gjithve të cilët ju kemi drejtu. Shumë kjo një gjë shumë e bukur. Faktikisht ajo është dalë i ka dhuru flakt. Po unë tash e kam një pytje kështë drejt për drejt. Shikues kam dhe më tonë sidomos ata shumët edhe sidomos ata që janë diasporës. Unë e di që ata i kanë mundësit që nanën tjetër për me shku edhe me ble paruke, edhe me i sjellë ndështë atire në Kosovë përshkak se janë e kanë edhe kvalitetin. Ku duhet më drejtu? Të kush duhet më drejtu? E dini se, unë ju thash që kemi shumë kushte janë kriju në institutin onkologjik. Mirë po na nuk e kemi një mbështetje psikosociale e cila i nevojitet jashtëzakonisht shumë çdo pacienti. Nuk i kemi për gratë, për shembull, paruket, nuk i kemi do proteza, edhe disa elemente tjera. Këto do të mund të drejtoheshin në institutin onkologjik ku trajtohen çdo ditë me qindra gra. Dhe ata i njohin gratë, i njohin kushtet e tyre materiale, ekonomike, dhe
do t'ju kishin ndihmu. Ato paruke i ban një gru derisa t'i dalin flokt dhe pastaj e kthen parukën që ta përdor tjetër. Do t'kishte qenë mirë që të ndihmohen gratë në këtë mënyrë, sepse megjithatë është një problem i cili i pengon gratë. Është një efekt ansor i kimioterapisë që i pengon gratë edhe përgjithsisht njerëzit. Definitiv, e kisha ku duhet më ardhë më lajmëru për më kontrolu? Më kontrolu, ekzistojnë mundësit kontroleve me ultraza deri në moshën 20 vjeçare dhe kontrolet me mamograf. Kemi 12 mamograf në përqendra mjekësore të komunave, kurse aparatur të ultrazërit sigurisht ka gjithka edhe ka mundësi. Të gjitha këto shoqërohen edhe me një mundësi të re që është kriju me mamografin mobil, për të cilin jemi angazhu vite me radhë, dhe i cili u siguru falë ndihmës deputeteve të para dy vitesh, dhe ky mamograf ban punë të jashtëzakonshme. Deri më tani janë kontrolu mbi 500 e sa gra në 21 komuna, dhe për fatë mirë ka dalë që vetëm 40 gra janë me problem me kancer të gjirit. Si mundër mi dhuru flokt? Ka dhe më tonë edhe pyjtje tila dhe më tonë ka qytetarë faktikisht cilë dojnë me japë kontributin e tëre. Unë jam shumë mirë njës edhe falenderus, por e të regoj edhe qendrën, por ndoni numër kontakti ku faktikisht që me mujtë tani këto momente me publiku, apo ndoni e-mail zyrtare, faktikisht ku mujmë drejt për drejtë me tonë që ata shikus cilët janë dorëshlirë në një farë mënyre, që cilë vullnet mirë, zemër mirë, unë e di që i kam të shumët ata, e di që me njere kanë me telefonu, apo kanë me shkru, edhe besoj dhe uroj që një farë forme, e sidomos ata cilët unë tash, jetojnë diaspor, cilët kanë mundësi, paruket, sidomos, për me i ble edhe me i siel, janë këfali, nuk po e tëmë, ndështëta në atë njërën përshkak se na kene mundësi edhe këtu për me i ble, po kvaliteti edhe materiali është pak maj mire atëme cilat janë jashtë. Po, numëri im i telefonit ka qenë dispozicion në fillim të themelimit të qendrës dhe aj numër kam betë. Është online 24 orë, numëri im i telefonit 044-145-530, e pastaj të shkojmë në institutin onkologjik, do të thotë një kontakt me mu dhe bashkë në institutin onkologjik. Që që ju kisha lutë gjithë atyre shikuesve, për e tamë kështu prej zemrës, për lësë, ju që keni mundësi për me bo mirë, atyre shrujtëzojni këtë numër telefonit. Po, ju kisha lutë që numëri telefonit cilin e publikoj tani këto momente, nuk kisha dashë që të thirë dikush këtë, apo veç të thira me të përshëndet. Përshkak se është privat numëri saj, edhe numërin privat sajnë, do më thonë, e publikon për të mirën e atyre cilët kanë nevoj. Kërë që, unë se cilit për jush, për jëtëm edhe njëre, nëse keni mundësi me kontribu, ja ku e keni numërin telefonit, edhe njëre është ndalje më duket, apo nuk është ndalje. 044, po e publikojmë edhe njëre, është numëri 145, 530. Në më tonë për edini për gjitha ta cilët jetojnë jashtë Kosovës. Plus 377, 44, 145, 530. Ju që keni dorën e shlirë, vullnetin e mirë, e sidomos ju gratë cilat punonin në diasporë, i keni kushtet e mira, pse jo, mos delni që një shoqës, apo një motrës, apo një nanës, ta bleni një paruke edhe ta sjellni në Kosovë. Ose në institutin onkologjik, kjo është një apel i jashtëzakonshëm që me siguri shumë gra, shumë do t'jenë mirë njohëse për gjithmonë nëse ja u krijoni kushtet. Në institutin onkologjik, po them, është një adres ku gratë edhe të smurat, edhe ato të shëndoshat të cilat dojnë me dhonë kontributin e tyre, është instituti onkologjik aty ku mund të hasen gratë, ku mund të hasen edhe mjekët shumë të përkushtum që do t'ju ndihmojnë me i kontaktu, me vendos vetë cilës gru do t'ja adhurojnë, ose sepse është vështirë me nda një gru ose një tjetër, të gjitha i kanë kushtet mjaft kufizume për të ble paruke matë shtrejta e tjerë.
Dorana Fije, unë po të falenderoj për zemën se është, faleminderit shumë që ishe pjesë sot e emisionit Një Kafe me Lavin, unë e di që këtë të djele për të solidarizu bashkë me ju, dhe me thonë, në kampanjën e ju që keni pasë dhe në përfundimin e krejtë kësaj, unë e di që këtë kanarë dhe të familjes prej Zvicrës me qenë afër teje, kështu që unë të ako marë sot të djelen, por besoj që ja ka vlejt që t'jemi bashkë sot këtu, edhe pse jo t'a bëjmë edhe një apel edhe prej këtuhit, e sidomos për gjitha ato vajza apo nana që duhet pa tjetër që s'paku gjitha 6 mujë që shkojnë t'a bëjnë një kontrol të këmjeku edhe ose bëjnë vetë kontrola. Po, ose vetë kontrola. Të bëjnë vetë kontrola, ajo asë nuk kushton, asë nuk është e fështirë. Po. Dhe për gjitha ndryshim të lajmëron të mjeku, sepse mjekët janë ata që e vlerësojnë si është situata shëndetësore. Unë ju falenderoj shumë, në vërtet, keni bëa shumë që të jemi, që gratë janë të informuara, që populatat jetë e informuar, sepse një grua e smur është një familje e smur edhe tërë shoqëria. Ju falenderit shumë. Falenderit shumë, e isha alavesh për të mirë atë akohëm, edhe është zoti që mësket, do më tonë jo vetëm Kosovë, por kur kumë botë, mësket gra për bura, po me këtë smundje, por si të qytjet është realiteti, është jetëa, gjithë shka, svida, balafatimi, gjithë shka.